patriots to fill the house. Ndërsa vendi vazhdon të përballet me pasojat e një proteste të dhunshme nga mbështetësit e presidentit Donald Trump, zhvillime që lanë pas 5 të vdekur, liqëvënësit po debatojnë nëse do të kërkojnë sërish shkarkimin e zotit Trump, duke akuzuar këtë herë për nxitje të turmës. We will never give up. Zoti Trump foli në një tubim për para sulmit, duke i thënë turmës se zgjedhjet ishin vjedhur e duke u kërkuar pjesëmarrësve të marshonin drejt ndërtesës Kapitolit. Tainted, shtëpia e bardhë lëshoi një deklaratë duke thënë se zoti Trump e kishte dënuar dhunën. Well, you know, I absolutely believe that. Absolutisht besoj se ngritja e akuzave për shkarkim duhet të ndodhë për disa arsye. Përparësia jonë kryesore është të sigurojmë largimin e Donald Trumpit nga posti i presidentit të Shteteve të Bashkuara. Çdo minutë dhe çdo orë që ai është në detyrë përfaqëson një rrezik të qartë e të pashmangshëm, jo vetëm për Kongresin e Shteteve të Bashkuara, por edhe për vendin. Por ekziston një problem lidhur me kohën në dispozicion të liqëvënësve. Zoti Trump pritet të lërë detyrën më 20 janar me inaugurimin e presidentit të zgjedhur Joe Biden. Disa liqëvënës republikanë janë drejtuar me një letër zotit Biden ku shprehin qëndrimin kundër ngritjes së akuzave për shkarkimin e zotit Trump. Ata thonë se ndjekja e këtij kursi vetëm disa ditë përpara se zoti Trump të largohet nga detyra është diçka e panevojshme dhe provokuese. Ndërkohë liqëvënësit po diskutojnë edhe mbi mundësitë tjera. I honestly don't think. Sinqerisht, nuk mendoj se ngritja e akuzave është një lëvizje e zgjuar, pasi mendoj se e viktimizon sërish Donald Trumpin. Mendoj se aktualisht ndodhemi në një moment kur Donald Trumpi duket vërtet keq. Ai nxiti turmën. Ishte një sulm i degës ekzekutive ndaj asaj legjislative, një nga ditët më të këqija në historinë amerikane. Diskutime ka pasur dhe për shkarkimin e presidentit përmes amendamentit 25 të Kushtetutës amerikane, në bazë të të cilit presidenti mund zëvendësohet nëse nuk është në gjendje të kryejë detyrat e tij. Arsyet përfshin vdekjen, shkarkimin nga detyra, dorëheqjen ose paaftësinë. Në dhjetor të vitit 2019, liqëvënësit votuan pothuajse në linja partijake për ngritjen e akuzave për shkarkimin e presidentit Donald Trump, duke akuzuar atë për abuzim me detyrën dhe pengim të punës së Kongresit. Zoti Trump u akuzua se kishte abuzuar me detyrën duke i bërë presion Ukrainës për të nisur një hetim ndaj zotit Biden. Por Senati votoi kundër duke liruar atë prej akuzave. Deri tani ndaj asnjë presidenti amerikan nuk janë ngritur dy herë akuza për shkarkimin e tij.